m-a dus în Sudaf cu tot ieni sunt de turn sal în cazene cu pofilon tani dueli în box în mest Yasmin Hasic dhe Arnold Cobra Gergjaj, duel mjaft i rëndësishëm, një luft që ka rëndësinë e vetë. Sonde është edhe të në diaspora për mbështetje të bokserit shqiptar. Ne të shpresojmë dhe të urojmë shumë fatë. Aria do Ciro de Paulo. Aqui a atmosfera importante, público a ver, né? Entusiasmo. Dhe shumë sukses në këtë duel të rëndësishëm. Fünfte Vorderkrog gegenüber Nummer 1 Niederlage und Balovic in Bosnien-Herzegowina. Begrüßen Sie mit mir Yasmin Punkte heute wieder ausgezeichnet im Kampfbilanz. 29 Sieg, 21 Punkte in Langkamp, der Gewinner der Eisenbahn in Helgoland, geboren in Jakoba in Kosovo, dann wird es mjaftim rëkullushme. Një edhe aftërënde në kompilizirë për Royal Gaeler, Mr. Wong, Papa Jones, on Spar, Huddles, Argen. Pritët fillimi i rëndit të parë. Rëndë për eksma, eshë rëndit. Sekundat e para. Kategoria rëndë është gjithmonë kur bokserët duhet të kenë kujdes nga kundërshtari dhe shpresoj që Arnoldi duhet jetë i kujdesshëm. Ka një goditje natyrisht se Arnoldi ka shumë anë pozitive, ka përvojë dhe shpresojmë që këto avantajët i shfrytëzoj. Ishte një moment, një goditje që luar me të majtën. Sjele jo e mirë Jasicit. Ja,
rundi par, është bokseri shqiptar, mjaft i matur. Po për fatë mirë, këllë që një vogël kaloj mirë. Për shtypjet e para mund të themi që Kobra ka filluar mirë, duket që të dy bokserët kanë kërkesa dhe filloj fitore. Sportsupermärkte der Bierstraße 200 in Basel und Sportsupermärkte der Langenstraße in Pratteln. Merci vielmals. Ringbrei, Sensatz, zweite Runde. Ja, vielen Dank, der Runde dort. Në Bazel publiku është në mbështetje të plot për bokserin. Gjergjaj. Një goditje mirë. Në të majtën, godet Arnold Gjergjaj. Ja, pra ishte një sulmi mirë. Dhe... por që nga Bosnia kërkon mbështetje në... Duket që Kobra kërkon, ka mbaroj takimin më herët. Por gjithsesi duhet t'jeti kujdesshëm edhe në mbrojtje. Momente emocionuese. Kategorinë e rënd. Si të shpesh komentohet, nuk ka favorit, por... Në rëndin e dytë, Kobra ishte shumë i kujdesshëm dhe...
kërkoj momente ku ta godas kundërshtarin. Ring 3 seconds out sur dritte Runde. Runda 3. Disa goditi të leta nga Kobra. Se do pa një punë. Shumë bukur, një goditje me të majtën. Duhet kështu të vazhdoj bokseri shqiptar. Ishte moment kulmi me të majtën përsëri. Publiku aktivizohet për të rinë dhe ishte një goditje me djathtën e Arnoldit. Treneri është emocionus. Mjafton që një goditje tillë duhet të provoj gjithmonë goditjet e tilla Kobra. Ishte edhe një goditje, edhe një goditje. Me të djathën. Përfundon edhe rundi 3. Kobra pati disa raste goditje me të majtën dhe me të djathën që e vurën në vështirësi kundërshtarin Jasic. Kam përshtypjen se Rui Lovur fjetë rundi. Ja fillon edhe rundi 4. Momente mjaft emocionuese. Ja një goditje. Duhet kështu të vazhdoj Kobra derisa të arrijë qëllimin. Thank you.
Jasmin Hasic, soj Mirna Gaon, ishte një goditje e kobrës shumë efektive dhe shpesojmë kështu të vazhdoj. Duhet të aprovojmë në tutje. Duhet të arruj koncentrimin gjithë të janë momentet e vështira për kundërshtarin e kobrës. Ja, një goditje. Duhet me koncentrim të gjojnë momentin edhe për një goditje efektive që ta soli kundërshtarin në dyshemi e kobra. Janë shansat. Duhet të vazhdoj sulmin, kobra. Publiku është i ndezur. Lodhur, shifet në ring me të qëndron. Por, kobra duhet të vazhdoj në koncentrim. Vërtet pati në rungën e fundit disa goditje të qëlluara, të cilët janë plotësisht në avantazh, pra në favor të bokserit Arnold Kobra Gjergjaj. Rundi 4 ishte me plot fryte dhe goditje që ai bëri ndaj kundërshtarit dhe ne shpresojmë që në rundin e 5 të vazhdoj kështu dhe ndoshta dhe të arri qëllimin të baroj para kohës. Por gjithsesi, kobra duhet të jetë i kujdesshëm. Ja, nuk duron. Nuk që mbajnë këmbët. Ja, si që tani kërkon stimulim, pushim, para që të cilën duar dhe përfundon takimi. Më duket se është një vendim i trenerit dhe i tij që para si ta merrte ndonjë goditje për shtrirje në dysheme, ai mori vendim që ta ndërbëj këtë lloj sjellje në formë lëndimi dhe të mbaroj takimin para kohës ose të dorëzohet në ring. Pra është një moment shumë emocionus, një moment gëzimi edhe për bokserin Arnold Kobra Gjergjaj, por edhe për shumë bashkëdhëtarë të tifoz adhurus në shtetës të bokserit shqiptar që jeton në Bazel. Është moment mjaft emocionus. Volgende is met de remmering is het zeer liefde van versie 2.
Kjo është një... Arnoldi, ti? Ju falenderoj shikuesit. Jam i gëzuar dhe me shumë fat. Që këtë vit 2018 ta përfundojmë me fitore. Wenn ich sage schwierige Zeit, kann ich gar, weil ja, ich habe den Kampf. Kampf hat für eine eine Wette gespielt. Ernst genommen gehabt und haben so viel gewartet gehabt. Und dann, ja, es ist so, wie wir haben gesehen, es ist kurz gelaufen. Nicht per Takim in Londres, ose Messi in Londres, mit Kei, per Momente der Vestira, die Kakaluar. Für mich ist die gerade glückliche Jungs, aber schlussendlich. Gesundheit geht mir gut, Familie geht mir gut, alle Freunde, alle Fans. Und dann... Also du möchtest, du möchtest dich auch schmieren, die Familie auch schmieren, die Fans auch dir. Nur mal so kommen wir wieder, wenn die Leute hinter mir stehen und die Leute, die mich unterstützen. Und wenn ich mich durchgehe, dass ich kann bestätigen, finanziell, sondern auch mental, wie wir mir Kraft geben und weitermachen. Ja, ich würde mich finanziell aber dann auch. Ich möchte mich alle bedanken auf Albanisch. Wir fallen direkt schon, dass ich in der Arbeit bin. Schönen guten Abend, schönen guten Abend. Çfarë mund të më thoni për këtë fitore që është besoj që shumë e rëndësishme? Sindin dhe? Po, e rëndësishme do më thonë mas radhës kur pata humbjen me 21 maj. Kjo është në vëjnë debat. Kjo është për mund të shtatë se vazhdoj me tutje. Është e dishme se kundështari nuk është kanë me nivel shumë botnorë së kur janë David Hay e tjerë bukser. Po për mu është për me të vazhdu. Më të dhe është një motiv? Motiv për me vazhdu. Për me vazhdu në realizohen. Po, edhe besoj se në tarmen, si e tash edhe parës, kur fanët e mi më bështesin, familja, shoqë, ata mu apë fëqi për me vazhdu apet. Edhe besoj se në tarmen, do të shtrej edhe ma mirë. Në këtë vit ashti, do të kam një operacion vogël në dorë. E vitin nashëm besej se dhe shkojnë që shka mirë. Unë të rojë shumë sukses, nga në televizion diasporës edhe në takime tjera dhe ne besejmë që dhe jemi gjithmonë me juve në bështetje. Dhe ju rojmë shumë suksese. Nga ke gëzuar shumë jashtë masë e sonte. Falemderit shumë. Sëpari ju rojmë shumë sukses edhe gëzuar të fitore me Arnoldit, bashkërit tuaj. Qëfar do të thotë kjo? Falemderit shumë. Kjo është një fitore shumë e madhe për ne, sepse Arnoldi promptën herë nuk ka mujtë nështë me kalëzu ata shka me të vërtit din. E kjo fitore e ka vlejtë për ta për mu rikëthy pak, po tash duhet me kalëzu edhe me bëndë shumë ma shumë. Për me kalëzu publikit se me të vërtit, ja blenë, mu konë qempion. Boksi është shumë luftë, ose sporti në shtirë. Ju i një gjithë më nafër një bokseri që përfanë për kështu angazhim. E mbështet një maksimalisht? E mbështes maksimalisht, për mua është gjithë shka këj mu ka një qetë, mu ka një koncentru me kry punën e vetë 100%, edhe unë e baj, i baj gjithat për ta për këj me një vetën mirë. Oke, shumë falimderit dhe jurën sukses dhe shpresojmë edhe luftë në tjere të paftoj dhe të sukses Arnoldi dhe luve në mbështetje. Falimderit. Urime dhe njëherë dhe punë bërë. Was bedeutet dieser Gewinn von Arnold? Für Arnold, auf Deutsch, ja. Für Arnold ist es, war es ganz wichtig, wieder einen Kampf zu haben. Es ist ein Schock nach dieser Niederlage. Und ich habe gesehen, er hat sehr sorgfältig und sehr mit Sicherheit angefangen und hat den Kampf gewonnen. Das ist wichtig für ihn, das ist wichtig für seine Karriere. Es muss weitergehen. Es muss weitergehen. Ja. Ich wünsche viel Erfolg für Arnold. Danke auch für das Kommen auch. Ja. Und viel Spaß. Gutes Neues, Arnold. Für mich war ordentlich Success schon einmal. Ich hoffe, du Arnold. Same Box. Boxi që di, e tërë fitojnë për humë, po kësi rrallë fitoj, e shpesojmë se gjithë muën do të fitojnë. Shumë komë do më fitojnë të malë dhe si ka fitu, edhe i epë korajo për herën tjetër, që të buksojnë. Shumë mirë, ju rënë sukses. Falim njerës edhe ju ashtu, falim njerës shumë. Anton Gjergjo është njerën nga vlëzit e bukserit, i cili i punon dhe jeton të në
Bazel ka një market shpar i cili është përkushtuar që nga fillimi karierës për mbështetjet e vllavit në boks. Sa do të thotë fitoria pas një me quajt krize të vogël për Arnoldin ose pas humbjes Londër, si e komenton rëndësinë e fitores së sotshme? Fitoria është me rëndësi natyrisht pas një humbje, si thonë të na thehet akulli dhe unë shpresoj se vllavi tash i ka përvojën, po edhe mundësitë në gjitha mënyrat që të koncentrohet për me qenë aktiv ose për me qenë aty në atë nivel ku dëshiron me qenë. Mendoj se kushtet tash janë shumë atë mirë se për para, pri humbjes duhet me marë mësim, duhet me punu ma shumë, por edhe në ato strukturat cilat duhet. Besoj se gjithë shka ka më shku në drejgur. Ju keni përvojë në organizimin e këtyre ngjarjeve të rëndësishme, sidomos duelet kur janë me kundërshtarë. Keni sot ishte një atmosferë jashtëzakonisht impozante nga publiku, nga sponsorët, nga gjithë cila është provuar ju dhe këtë ndarmen, mendoni që mbështetja do të jetë gjithmonë e pranishme? Po, me të vërtetë ne jemi shumë falënderues, un kam thënë këtë disa herë, këtu janë disa shtylla të cilat sportistin e forcojnë ose japin kurajë për me vazhdu. Natyrisht më sparti vjen familja, shnosh e cila e mbështet një sportist, në këtë rast edhe vllavin ton. Pastaj janë fansat cilët nuk mungojnë kur njëherë këtu, mujt përmeni kuqezit cilët me të vërtet janë gjithmonë këtu, po dhe deshta ti përgëzoj edhe për ato të mira që ne kanë bërë këtë vit. 2016 në futbol na kanë tregu botës ose Evropës, po thojmë se ne jemi popull evropian dhe dim të festojmë, dim të majmë gara e tjera. Ju urojmë shumë suksese në mbështetjet e vllavit dhe në karrierën e Arnoldit që të duelet e ardhshme që noi fitore dhe të arrijë ëndrrën e tij ku ai dëshiron, dhe juve gjithashtu suksese në mbështetjen e vllavit. Faleminderit shumë edhe për ju. Spada 2 sekunde. Ne shohim drof. Vorrë 1 2. Und go. Zu mir lurken. Thank you.